Naša ekonomija. Jo, evo ga opet ovaj. Joj, jel ti treba nešto iz kuhinje? Nuk kan mundësit e ikin nga presidenti tyre. Aleksandar Vučić udaljavën nga frigoriferi. Stvarno, ti izašli iz frižidera. Ali važno mi je da doprem do svakog građana. E Cameron Cite, Ritek, Cecilij Qytetar i Sërbis. Pavarësisht se në cilin pajisje shtëpiake do të shfaqej, Sërbet e Kosovës nuk do ta kishin të lashe vetëm t'i përmente njëherë në spotet elektorale. Por Vučić nuk e përmend Kosovën në asnjë nga klipet për zgjedhjet e 3 prillit. Sidoqoftë, Vučić është në përshtëpitë e sërbëve me moton për paqe e stabilitet, pasi kontrollon shumicën e medieve të Sërbisë. Në këtë pikturë, kandidati presidencial shet diçka më shumë se të tjerët. Ja, në ovoj slici vidim budućnost. Në këtë pikturë e shet e ardhme në Sërbisë, Sërbisë e cila lufton për ruajtjen e paqes dhe stabilitetit dhe për një të dinjitetshme të qytetarëve të saj. Në spotet e ti, shihen edhe njerëz të emocionuar nga punët të cilat i prezantohen si të kryera nga Vučić në të kaluarën. Ky i moshuar nuk i përmban lotët pasi thot se Vučići ja ka shtruar rrugën pas 53 vjet pritjeje. Klipet tjera janë të mbushura me pamje të projekteve infrastrukturore, prerje të shëritave të fabrikave e vizitave në përtokë.